Telkom vjen me pako duo për zotri me zbritje nga 180 euro në vetëm 100 euro në vit, duke përfituar pakon më të shpejti internetit në Kosovë me 100 megabit fiber internet dhe një receiver Android Smartbox me mbi 150 kanale, si dhe pako double duo për marafli me 2 receivera dhe 2 fish internet deri në 200 megabit fiber internet për vetëm 149 euro në vit. Ku e një shok, Kosova Gaming TV. Unë jëmë Shuki, sot jena të rrit Red Dead Redemption 200 mision i rollës i 14. Ky mision ka bukon shumë i gotë. Mu i me thonë përmi gjysore kina me pas këtë mision. Oshtë mision i interesant. Tre pun du të mi kry për këtë tipin me një her. Njona ka me në lomë borë, njoni ka me në dhën shtnet energji. Trejta ka me bot dishka, nuk mu i me ka dhën shka. Qështu që Ligën bërë, kina me shku 3 veta me eliminu, se po më dekoncentro kjo zoni ku po poni këta loj. Qështu që kadal kadal, jena të shku me akry këti tipit punën, që e kina lëseja një posht një nëllë, përshkojna një kalin me marë, edhe përshkojna mi kry lësejat. Lëse është 2 sene, ajde kaljem, 2 sene mujna mi kry, për më në uqel pjesa 3 për më kry. Po shkaj me marë kalin, është misioni shumë te për i gotë. Ok, që kështë kjo. Ta shpëdi cilët me shku me kry. Këto posht njerë, që atje, a që ato atje. A njerë që to knena për e kry, mas te për shkoj këto knena me këta dyat. Ok, shkajem të fërë këto knena. A, ku bëro? Kështu ro. Ok, po shkoj njerë këtë pjesë knena. Nuk du me po paus dhe sa shkoja në këmje, po vetëm doni me shiu bukurin që e ko kjo loja edhe e kom një denim du të pa tjetër me pagu se del ashtu të shdo dit hypin dolar që ashtu që përshkoj të ashtë që e përshavë t'i shka këtu të ndoll jo shko të po ky ku e partner. Ajde po ina pak me kalli nuj, nrek, tak. Aha, mirë. Ok, ku gjove të bim të testu. E lash, nuk e prejt, dhe isa shkojnë atje me po pak këtë bukurin si open world. Që kina, nalu! Prejt, ta që speaker mob se është, kogja, nuk është kogja si larga, ma është pak që shme thënë. është... Pak monoton, na përmallë me shku, po përshkujna pak në rrungët mi po ju që shdo këtë kampi, që shdo këtë sene. Qështu që këshyre një video, kujna i pëlqen, ne ti berë popcornat e tullës që aty edhe në të këshyre. Ja 33 minuta kjo video, ka me zgot. Po mene ju ne, a pak ma shumë. Se une kërë këm kry për herët por 26 minuta, ka zgot. Se i kom këti njëzimet, ama nuk i kom facecamin, ta shim të lujt apet përshka këqi me facecam. Ok, këtu njerë në fillim, po thot. Dirpi kallit. Pohim. Qëtu mrena, pohim. Knock, Mr. Robin. Ka dole, Mr. Robin. Shqipro sam cëp për në robi vë mojmë domu. God damn it. L2. Qështut? English? Speak English? Do you speak English? Silesia. Silesia. I'm here Silesia. O, është mirë për ty. Unë jam këtu për pare. Qështë thash? German man. German man. German. Mein Herr, sprechen das this Ky Gjerman ku ka? Unë s'foli gjermanisht, shoku. E ku mdru kapuçi ku varu me thon. Po du pore. E kira zon gusht. Aha. Po? So it's time to pay. Është koha me pagu? Ku është ai? No have nothing. Nuk është tu? Poshtë që atje e vinter. Okej, backi tash kina me t'kallë dzuku është. Jo, zutri, jo. A me repak? A me asi? A?
Potrzebuję trochę czasu, znajdę ci pieniądze. Polisz też o to chodzi. Kujon porad. Gold. I have nothing. A dusz me folejo. This was. A spod dusz me folejo. A dusz me folejo. Ajde. Ej, tipi. Aj po trajno. Jo, jo. No. Please no. Jo. Pse. Ой, как кто? Ну, ком поре по кто и ком. Good. It's valuable. Шумир. Из Варшава, yes. Что ж, я? I have your things. Okay. Okay. I have anything in here. Loot the house. Out there. Yes. Что та шкурто миг? В этом кшура. А гаик. Тут притмираш. Čak ti joj tu pšev diška. Aj taboj na luč špije. Skok uđo špija. Meri kaj cane, čekaj iđeš. Vidite laš, čekaj evo. Ta šoj, škako kjok tu. Sko sani škreti, teša sani. Pšele, ajde bono zotni, mare. Kvi so zotni, bono ti zotni. Тут бы поскви дешкать что. Фот. Кей, теша. Скай шкрети пару на сайде игры. Don't even speak English. Кей. Мосом сучим кайк. А ты ешь тхе. Кугузон мейк. Тебе пьеса не нам камет палут. Better be something somewhere. Čekaj, da bi posto će tu... Če tu skot je kjoš... Te kjo pjesa. Še levo se bo. Lele. Lele, mo se priš. Mo se ja priš džuna. Poškoj knjena kak pjesa. Ne divu neći kako vidiš kak tu, ama. Čekaj, još dera prome dolje, a? Jes... Kako... Spomenuoš či kila medoljna, jo, zotri. No. Yes. No. Opa, špijak tu. Skosen. Nit. Tu bi vam šeće svijeli, aj popritoj. Opa, ta vodina punes. Zatreju spom kalzoneša kilik tu. Če tu kjo tu pšev diška, če kulj. Poti jo, kto tu? Ajde. Ukry. Okay. That should about cover things. Okay. To zabrałeś już prymitywie, idź precz. A, czy się ciekłem za kubę, szkubę mal parę. Zrujnowane. Czeko im kużin ma skoda i sedme ogr, czy to tmar? Ja cię gnety. Leopoldzie straw się. Ty gnido. Opa, powoli szkećmy mu, a? A voliš kečmer mu, a? A voliš kečmer mu, či tu pat diškaj pa, a tog turike? Leave the house, če? A taš! A taš! Da, pošoš! Vetem šuj, če tu je da bo zbov poten. Aj, škova. Aj, če se potmar mo kuće, hajde. Džuna, če ste palide, poškaj bo, če što to misioni. O, non grad, saba okol, v to veni. Ajde. Okej, boj, pošloj na tašte do lori. Okej, boj. Jo, kad dolje? Miro.
Shka e pet ka lumi. Ma shpejt me mri. Që që shka të bë, që shka të bë kallë. Ja, ja, që këse. Ok, ta që smopën. Shkoj ta të dolari këtu. Kjo është kam PM. Opej. Qështë për bëzum? O, kështu të... O, ti shok qështë për bëzum që. Miro është ta... Ta lo që to të kjo tipi qëtu. Okej, edhe mas tëj... Qëkoj të... Misioni tjetër. Fak të dolari tjetër. Qështë tash? Misioni është... Lë është pak e gotë. Hajde, kush është, ta shkojmë për t'ky. Petëm, une. Hajtë se thot, mësin, mena me kalli, në kamp. Hajtë, të s'për hi. Great. Give money. Shka ku me po upgrade be? Prit, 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 ti shka dhët me po upgrade që ta shkëtu. Pse ku maru shka dhët me po. Okay. Bro, next page. Kjo. Okay. Oh, e ndreqa këto. Bravo, Shuki. E bona këto për energjit mi pas këtu. How did you get on, Herr Morgan? Shuki bo këto. Mir speak English. Good, very good. Okay, mir, shumë mir. Jan mir. There is one other, this farmer preacher fellow I met in Valley. Edhe një tjetër sa të shpëjet. Hajt. Painted little dugger. Yeah, I know the one. I certainly know the type. Thank you, Herr Morgan. There's no need to thank me. Ndoket e kum krye me të parën. Por nuk jam sigurt. Tash e kshyp shka më thot. Kjo ka pas qef në posjet laboratorin, ka tun këtu edhe që... Kjo ka realizur që ajo ndra ven. Okej, isha asëm shtin. U kry misioni, u kry. A jo alakom. A dul mision komplit? Tull mision komplit. A, që këtu. Që tash këtu mui me marrë energji sa du une për shavën që. Tek, pa pare e kina, sa her du. Good morning. Good morning. Që, i ku marrë dy energjia sa tash tut me bo për pluma edhe për asi. Okej, ku është pika tjetër? Prita mui njerë me bo save, si të mui, po, u kry misioni shok. U kry. Barë bena që ka pëlqy shok, mos arre me bo like, share, comment, subscribe, që të misioni e kina kry shumë letë. Ta shikina dhe dy po mdoket me po pluma dhe energjia to kini me këshu video të rolës. Kështu që shimin a misionin tjetër se kështu t'ju mdikallu një mision për mision ma interesant të dhështë edhe ma mirë. Ju dua shumë, pu që kini. Pu pu, kina zbulu dishka këtu, pu që kini. O, pse kështu t'u...
Telkom vjen me pako duo për zotri me zbritje nga 180 euro në vetëm 100 euro në vit, duke përfituar pakon më të shpejti internetit në Kosovë me 100 megabit fiber internet dhe një receiver Android Smartbox me mbi 150 kanale, si dhe pako double duo për maratli me 2 receivera dhe 2 fish internet deri në 200 megabit fiber internet për vetëm 129 euro në vit. Mr. Morgan, it